Partitë politike i fshehin emrat jo vetëm të burrave, por edhe të grave të cilët do të gjenden në listat më 12 prill. Ende bëhen kalkulime se kush do t'i sjell partive më shumë vota, figurat e deritanishme në politik ose persona pa asnjë bagazh politik. Në të gjitha zgjedhjet parlamentare, partitë premtojnë përfaqësim të grave për shkak se është obligim sipas ligjit, i cili parashet 40% duhet të jenë në gra. Emrat të cilat përmenden më shumë si bartës e eventuale të listave zgjedhore janë Mila Carovska, Rashela Mizrahi dhe Teuta Arifi. LSDM bëri thirrje për kandidatur të deputeteve. Në kandidatskit e listë. Në listat e kandidatëve për herë të parë garoj me numër të njëjtë burrash dhe femrash. Parimi është 50-50, gjë që e pasqyron shoqërinë tonë. Raporti deri tanishëm ishte 72 burra, 46 femra mes deputetëve. Si do të jetë tani raporti do të dihet pas 12 prillit, a do të ketë ndryshime në përqindjet aktuale 62 në 38% në favor të burrave. Nga ana tjetër BDI paralajmëroi shuarje të forumit të gruas dhe krijim të trupit të ri brenda partisë. Forumin e gruas deri në përfundim të mandatit do mbetet në këtë formë. Kemi instaluar një kategori të re e cila quhet sekretar për mundësi të barabarta dhe këtë përfaqësim të gruas do e bëjmë, do e inkorporojmë në këshilla vendore, në DEG, në këshillë të përgjithshëm dhe në kryesinë qendrore. Nga VMRO DPMN-ja ende nuk zbulojnë se sa gra do të ketë në listat e kandidatëve dhe nëse do të ketë gra bartëse të listave. Për momentin bëjmë analiza në teren, bëjmë anketime. Anketim brenda partisë për strukturën, kemi mënyrë tjetër për verifikim. Savka Todorovska, aktiviste për barazi gjinore, kërkon që partit politike ti emërojnë gratë në funksione udhëheqëse dhe ti mos keq përdor si mjet për realizim të qëllimeve të tyre të fshehura. Koga në gurli vite prashe. Kur bëhet fjalë për çështje të ndjeshme dhe nëse partia ja jep diskutimin ndaj kësaj çështje, një femre jo një deputeti, atëherë ajo në mënyrë të përsosur e kryen detyrën sipas kërkesave të partisë. Por sipas meje, ajo digjet, partitë politike u vendosin femrave lëvore bananaje me qëllim që ato të rrëshqasin. Ajo tha se në Maqedoni ka 10% më shumë gra se burra me arsim të lartë, tituj të magistraturës dhe doktoraturës. Ti e se samo postaveni, zë dhe mëzhet? Ato janë të emëruara për të nxjerrë gështenjë të nxehtë nga zjarri në interes të politikës së pandershme të partive politike. Andaj unë jam e shqetësuar, por nga ana tjetër madje edhe atëherë, gratë duhet të inkurajohen. Por është paradoks që në të gjitha funksionet udhëheqëse, si kryetari kuvendit, i partisë, shtetit, qeverisë, janë burra. Edhe në postet e ministrave, gratë janë të përfaqësuar në formë minimale. Koltukët e drejtorëve gjithashtu shumica u përkasin burrave, ndërsa situata nuk është as pak e ndryshme as në ndërmarrjet publike.